as custas não custam, e caem muito em dinheiro de isso. Absolutista. As pronárias medias são assunidas a senhora de pressão disto. Te digo, por, duas te jemi pjesë em processo de direito, e eu de me cobrar politicista. Në qofë se ne jemi pjesë e një procesi të drejtë dhe jo të një kohër politikisht, dhe të dënohemi në qofë se kemi bërë diçka. Ama, të bësh aksione spektakolare, të gjesh momentin më të papërshtatshëm, të sqosh forcat në të kë televizionin, forcat e speciale, sigur, po ka ty ka kriminel të fshehur që po luftojnë, a u bëjnë kontrabanda po trafiqe, jo është pa dyshim politike. Kjo është propagandim i një lufte politike për me, në emrin e krimit të organizuar, luftës kundër krimit të organizuar. Kështu që kjo spaku është keq përdorur në këtë rast, aq keq, sa edhe sekretari i Eron Veliaj ishte do të ishte dhënë dorë që nuk do të bënte.